pak dorë. Shkoj që saj. Ky është jashme, prek herë, vetëm prek herë. Është jashme? Po. Është jashme. Po do më japësh do nga lart. Ta shohim pak. Te la shenjë. Po. Tani, ku le shenjë tek dora, imagjino tani se çfarë i bën edhe pjesës te la shenjë. Po, e vija. Ndjes. Që nuk ishte një përkim i fortë, bëri kërcim. Ishte e butë fare, po faktikisht shpeshherë zonja, po përdorin edhe në sipërfaqet e kuzhinës lart. Po ti mund të bësh viza të gjitha. Edhe thua pastaj pse iku shkëlqimi i saj? Pse u bë me viza? Sepse marrin zyra çati kapi dora dhe mbarojnë pusën me këto lloj e ruan atë gjë, mban brenda edhe vin erë, sepse nuk shplahet. Edhe unë them shpesh që duhet hedhur, domethënë maksimumi 2 ose 3 herë në javë duhet ta ndrojmë atë që lajm enët dhe gotat në shtëpi. Sepse 2 herë në javë deri në 3, sepse vjen ka shumë mikrobe dhe shumë baktere. Edhe është bombë për shtëpinë. Imagjino tani në biznes e gjëra të tilla që i lojnë aty brenda me ca taper kanë pa unë.